Për pjesë kam dalë shqiptare. Këtë ankesë e kemi gjithë shqiptarët, më duket. Këto e trashëgojmë nga të parët tonë, mirë deri në kryq që ke emrat tona mos vet. Ja, në kalom. Jo, vëllavi që e po që ti më thoshat, tash thirrë edhe. Hajde therr. Se koha nuk i shëron ke plagët. E ke përjetuar ti këtë vetë dhe po e ndonë me neve? E ku përjetuar edhe sot për përjetoja vetë. Cila ka qenë plaga më e madhe emocionale që ti sot akoma e ndjen? Talim, gjithçka u bëha emocionale, po momentalisht unë ja kom pas me 20 prill natës 7 një ndeshje, dhe më kanë një 4 ditë pa vetëdije, dhe bon, s'ku ditë ku zha. Po, me thonë drejten, mos e kishë bjetu që se ndeshje për mu shko mas mirëti. Pse po thu, Rexhep? A, e qesh mu ka gërdit jeta, mu ka bo me vjell. A mund është me nda atë momentin, atë ditën, nëse kujton ndoshta dikujt i bëhet që thojnë vath në vesh, edhe sa herë vozit ndoshta në shpejtësi, sa herë e ka një moment? Jo, për shpejtësi nuk e kam problem, e më tonë, mi po, tashti, para së ndeshjes, unë 24 orë jam konë i gatshëm për çdo kanë me bo diçka. Okej. E tash që ata njerëz çash kanë zhgënjy që mu pjesa dërmuese e tyne as që e qilin tash telefonin. Edhe kjo më ka bo mu... Mu zhgënjy shumë, a? Shumë, a, zhgënjimi është katastrofal. Dhe ti këto plagi përjeton për shkak këtyre? Po dhe, për shkak këtyre një, edhe...